Në forumin e 7 të komunikimeve elektronike Infocom Albania, drejtori i përgjithshëm i Vodafone Albania, Dietlof Mare, u vlerësua me çmimin menaxheri i vitit për kontributin e dhënë në fushën e komunikimeve elektronike në vendin tonë. Pas marrjes së çmimit, drejtori i Vodafone Albania shprehu vendosmërinë e tij për të punuar më shumë në nxitjen e formimit të së ardhmes digjitale. Në këto 4 vite në Shqipëri kam parë tregun të zhvillohet, të ndryshoj dhe shihet qartë se si këto gjëra po formojnë të ardhmen. Puna e bërë për spektrin në këto 2 vitet e fundit është me të vërtet fenomenale dhe autorizimet e dhëna për frekuenset kanë mundësuar teknologji të avancuara si 4G dhe 4G+. Këto zhvillime kanë vërtet vlerë dhe mesazhi që dëshiroj të përcjell është të vazhdojmë të punojmë fort në këtë drejtim dhe të nxisim formimin e së ardhmes digjitale. Prej 15 vitesh në treg, kompania Vodafone Albania ka qenë pararoje shërbimeve dhe produkteve inovatore, si dhe një nga nxitësit kryesor të zhvillimit të sektorit të komunikimeve elektronike në Shqipëri.